Pra paviku, planifikohet që gjatë tërheqës e forcëve serbët të dëmtohen dhe të shkatrohen. Dhe si mas organizime që është caktuar, komandant Hekrun e njofton se sulmi parë dhe shenja parë e sulmit në mbi postblokun e Kremavikut do t'jetë sinjali me hedhjen e gjyles e topit nga pika e Kralanit, dhe mëndo që ka qenë si pikë ndimëse e sulmit. Fillon breshri plumbash, dhe thonë, shkëmbim zjarësh nga të dy palet, deri në orët e mesditës, ku gjatë orëve të mesditës depërtojmë thellë, bashkë me komandant Hekurën dhe shokë që ishim afër në afërsi deri në 4-50 metra në afërsi të postblokut. Dikur në orët asoj kohë, Skënderi kërkon nga pika e ndimes Kralanit, Bernard Djolidhi kërkon, thot që ne, unë jam komandant Hekurin sulm, në fërsi thell, zonë thell të të armikut, jam i veti pesin ti dhe aty thjesht një kom, jep moral, ashtë madhë sa që këthej kokën edhe shishën, ne ishmi 5 vetë, aj kërkon, thot ne, unë jam i veti pesin të këtu, edhe kërkoj thjesht nga ti që sa ma shpejt të hedhë një granat edhe gjithat barak, që është të tashonaj njëherë, të ishon ty me flakë. Unë e kom përshtypin, su kur mas ta njështë a Skënderin, unë e do të kështë një përshtypin që Skënderin ka kryrë një shkullu shtaroke. Edhe një oficier i lartë, për deri sa mune bënat organizim. Edhe din ta bënat organizim. Ky luftëtar i palodhur mori pjesë në luftën e Rahovecit, në betejën që u zhvillua në hyrjet Rahovecit më 19 dhe 21 korik të vitit 1998. Mater ishte beteja Rahovecit edhe patë në lypë ndim. Ka arë dhe ka morë kjerin shpejt, edhe në pitham hajë, qka u bo, atë në qka kishë qënë të i këndu, aqë në gëzim, aqë në qefë, si kur se këm po ashtu aqë të lumë tërë. Pas pushtimit të Rahovecit nga forcat serbe, UÇK-ja nuk arri të marë pas me vete një makinë në të cilën ndodheshin dokumentat sekrete të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Skënderi depërton thellë në zonën e armikut përmes zjarrit dhe breshrive të plumbave dhe arrin të tërheqë makinën. Por gjithsesi, ishte një makinë që Skënderi nuk dëshironte ta rënte në dorën e armikut. Dhe pastaj që të manëvrorin ata përmes medjave që kemë zonë këtë makina, po kemë bënë këtë uzërpim këtu. Ne Skënda me sukses e ka tërhjek, dhe tashmë njëta e se vërtit Skënda atë e beri me vetëm qëllim që thjesht pajisit e ushtrisë të Kosovës të mos binin në dorën e armikut. Aja ka një shenjë se kush e sheh këtë makinën, e di ke rasti që ka ndodhur dhe qysh e ka nxjerrë Skënderi. Ishte hypshën atë makinë ishte një lavdat, më lavdru, mund që mund edhe më lavdru, se tonë shok të dishin se si ishte dalë, si ishte nxjera e makinë nga forësat serbe. Shtatori ishte kohë e vështirë për ushtrinë shqiptare të Kosovës. Në këtë kohë daluan trimat e vërtetë, ata të cilët për një mend kishin hyrë për të shtiruar vendin, të vendosur të vdisnin për lirinë e vendit. Vërtet shumë pjestar të UÇK-së u largua nga Kosova, por Skënderi me shok, asë një herë nuk mendoj të braktisë të Kosovën e të kthej prapa,
ata kishin vendosur të luftonin me pushë në dorë deri në çlirimin e vendit. Çdo herë për luftën ka qenë në çka e bazon suksesin ose bindjen që ka me ec lufta. Na e kemi bazu në drejtën tonë, me qenë të lirë, se është luftë drejtë. E kemi bazu në vullnetin e popullit, por kur jemi ndohë në ngushtë, jemi në varë në disa njështë zotë. Skënderi ka qenë një pejtynë, realisht, që të ka bo me uni sigur të atje ku je, sepse e ke ditë se ajo është aty ku është. E do të të është një dalim në vlerën e komandantit caktuar, në vlerën e prorit caktuar, edhe në vlerën e njësisë caktuar të luftës. Pra, ka qenë një lloj sigurie për ne fakti që kemi Skënderin në pozicion luftarake ku ishte. Duke pasur parasysh se ishte koha e vështirë për UÇK-n, ai ndroi strategji në koordinimin me të gjithë njësitet e UÇK-s, duke kaluar nga lufta frontale në luftë guerrile, duke i zënë në befasi forcat serbe me sulm me guerrilet pa ndërprerje. Unë më kujtohet e kam ftuar Skënderin që të në rrethon të tilla të kalojmë në një luftë guerrile për shkak të gjendjes së lëndës të krijuar në atë zonë. Dhe nga një plan strategjik që kemi ndërtuar, ka filluar aktivitetet tona guerrile dikon 20-25 aksione mbrana natës. Dhe më thënë, ka filluar në urën e Kramovikut, ka vazhduar në Dragobit, dhe në Grykla Poshnikut, ku dhe që ka pas post komanda të policisë serbe, në një minut ka ndodhë aktivitete ushtarake. Dhe më thënë, e kemi organizuar përthoj një teritor të tërë të aktiviteteve tona luftarake të veprimeve guerrile. Në gjysmën e tetorit të vitit 1998, Skënderi kishë vendosur t'i sulmonte dhe t'i zinte të gjallë një grup paramilitar serb që ndodheshin në një prej shtëpive të fshatit Mrasor. Një automjet i forcave serbe u fut po këtu në fshat. Skënderi më njëherë ka mës me djem. Para se të hymë në fshat, para se me hymë në fshat, Skënderi tha një pjesë të ushtarëve i tha ju do të qëndroni këto. Edhe kemi hy nga dalë në fshat, pasi që pozicionet e forcave armike ishin të gurizi edhe vreheshim, dhe më thonë, në dashke me shku sistem luft edhe me shku me shumë kujtes. Ajna tha, këta duhet të nxanë të gjatë. Fillimisht, na jemi pozicionuar në shpijën tonë, e cila ka qenë pak ma largë ku forcat serbe ishin të vendosura, edhe Skënderi ka shku i pari. Ka shku i pari te muri, edhe na ka thirë neve me shajnë me dorë, edhe kemi shku dhe në atje. Na ka vendosë prapa murit aty, jemi pozicionu edhe vet është afru një distancë shumë të ofërt, tham 15-20 metra me forcat serbe aty. Edhe më prapa një murit të gurit, është pozicionu aty, edhe veç e kemi dëgju breshrinë automatike edhe një zoti, ku ju tha forcat serbe, dërzohoni se jeni të rrethuar nga forcat e mëdha të UÇK-s. Paramilitarët sërb të të merruar nga ky sulm i befasishëm i komandant Hekurit largohen me shpejtësi nga vendi i ngjarjes, duke tërhequr pas vetes shumë të vrarë e të plagosur rënë. Skënderi ishte një vizionar që zhvilloi plane dhe strategji për forcimin e ushtrisë shqiptare të Kosovës, e këtë vizion e ndante edhe me të gjithë
komandant të zonave, duke mbajtur takimet vazhdushme dhe duke kurajuar bashkëluftëtarë dhe ti për të qëndruar të paluhatshëm në luftën tonë për liri. Bjen shpesh herë me përmen bujarien e tina dhe krenarin e tina shumë rol mund është me gjithë konë. Se kur nuk ka qenë i shgënyn, as kur nuk ka qenë i lodhën për luftën edhe për organizimin e luftës. Unë kam pas edhe një ndjenjë mirë personale ndaj Skënder Recepit, edhe ka qenë i klim se saher që jaj lajmërohet për çka do qoftë, mos prej tani, dhe me thonë, meni herë kyshnu, çka do qoftë që vjen nga ana e njësitit hekurin nga Skënderi, meni herë kyshnu. Edhe kjo ka qenë klima, do të taj në shtabin e Dugagjin një farë mënyre, ka pas një pozicion dë vetin, do të kam ujtë marë vendime në emër të zonës, ose për zonën, si kurse tishtë e pjesë shtabit Dugagjinit. Skënderi me urdhët dhe shtabit të përgjithshëm kalon në brigadën 124, Gani Paçarizi, me seli në rejti të Rahovecit, ku emërohet komandant për zbulim dhe kundër zbulim. Personaliteti i Skënderit prej intelektuali, personaliteti i Skënderit prej oficeri, personaliteti i Skënderit i kompletuar me gjitha virtytet e një ushtaraku të mirëfill të ushtrisë qëndrimtare të Kosovës, e bëri atë që shtabi për gjithshëm i ushtrisë qëndrimtare të Kosovës të jepë detyra të rëndësishme veçantë në kadër të sektorit të G2-shit në atë periudhë që funksionon të pranë shtabit përgjithshëm të ushtrisë Kosovës. Me ardhën e Skënderit ka filluar riorganizimi i sektorit zbulimit dhe kundër zbulimit. Skënderi ka dhënë një kontribut të madhë në riorganizimin e atij sektori. Paraprakisht mund thamë se e dinit gjithë se mas ofanzivës parë ka ndodhë një riorganizim në ushtrinë qëndrimtare të Kosovës, edhe në brigadën 124, dhe fal kontributit të Skënderit, ne kemi reorganizu brigadën dhe kemi ngrit brigadën në nivel cilin ka është dashur të eshte. Kur ka ardhë në brigadën 124, ka qenë një forcë shumë e madhe për brigadën 124, e kemi pasë se ta ideal ka një heroizm shumë fort, ka një vizion shumë qartë, edhe kështu që të gjithë në ka bo që t'jemi rrethatina. Herën e fundit, kur e kemi pa babin, unë kam qenë mrastor, kurse mami, vllau edhe babi kanë ardhë në fshat, ata kanë qenë mirush, e dhona që isha e gëzume që kanë ardhë, e kom përqaf shumë, edhe a kom pudhë durt edhe armët. Atë moment nuk e haroj korë, se ka qenë momenti i fundit që unë e kam pa. Qinka është ka këty edhe ja ka në gjithë në babës vetë, e ka përqofë Agnesa. Te edhe automatin e merke ja përqofke. Qaqë vajzës e kishë morë malli, qaqë shumë e përqofi edhe durt të i armët që ja përqofi. Edhe ne e tja i të një ku edhe në gjithë nalë të shpijat ku në Kanadi, edhe erdo përshëndet me nive. Në reparasysh u pështet përzidi edhe në këshurë këtonëve. Ajtë dhe njënë, thamë s'ki dërë, thamë se tonë, thamë dojnë më të bu, thamë se dikush atje, dikush kanë, thamë do më qurë, adi ku jem ma ngatë si të kanë. Edhe shkoj, po shkoj të këqyrë kretë, adin të këqyrë kretë mrasorin, adin të e këqyrë kështo, edhe të e dikon e këqyrë om adin, edhe mo shkoj adin me besimin në kanë. Skënderit tashmë ishte bërë të edhi rezikshëm për shërbimin sekret serb, i cilin në bashkëpunim me bashkëpuntorit e ti, i ra në gjurëm lëvizis e ti dhe përgatiti vrasjen tinzare dhe qyqare në natën 20 janarit 1999. Atë natë kemi marë një urdhër nga brigada, nga komanda brigada 124, që të nisëm me dy të tyra. Një për shkurën në zonë operativit të Dugagjinit, të komandanti Ramush Aradinaj, që të dërgojmë municion, dhe detyra dytë ka qenë që ta krymë një punë që ishte tepër sekret,
në favor të ushtrisë mbrojtëse të Kosovës. Kemi fillu me lëviz diku ka ora 9 prej kazermës. Jemi nisë në ndërtim të hoqës e vogël. Atje ka qen një pikë ushtrisë mbrojtëse të Kosovës. Edhe na kanë përcjell. Prej aty kemi lëviz në ndërtim të Krushës, ndërtim të Celinës, ndërtim të Bellacerkës. Mustafa Baraktari ka qenë shofer, unë kam qenë për para ullët, kurse Fitim Doraku edhe Skënderi Gjepi ka qenë në ullës të mrapa. Edhe pa një oba dy veç kur kemi ndëgjue rafalët automatikut në kerën të ku ishim ullë duke vëzitur. Dritët e kerit kanë qenë dhezura, di që kam kalu në në kondët kretë, ka kam qelë derën, o gjavet a jetë gjallë, tha, o nuk jam tha mirë, tha, kolitje timi ku ta dijunit gjavet dirë për jorta, kam kap, ka dalë për kraj, ka dalë jashtë. Edhe plumbat e kundërshtarit që neve në surmëshën në kërë, kanë fillu që t'indezin predat e mërtajës 500-ës, 150-ës, municionit kalibrit të ndryshëm që i kishim me veti, që ishte aj kypek i kërët plot me municion, kanë fillu edhe jenë ndezë. Edhe kështu që kam fillu kerri të dizët dhe të ekstraton. Edhe unë kështu që kam qenë në kerë, për atë moment e kam dëgju zërën e Skënderit, kur më ka thënë, o Gjavit, qile derën, se jetë okallë, kerri jetë okallë, dilë jashtë. E di që ka dollë Gjavit i për kerit, edhe kam për njerë kam të tu me hek edhe fitimin, e kam hek edhe fitimin, edhe tha, bëci më stohë, tha më kam morë, tha, jam tha kesh ta shumë. O, basta se do të bëhat mirë, edhe kam bëni herë, tu i nëzirë për kjerët, ta një rola i vindin Skënderit. Mirë për Skënderit di që i vishë amanet, këtë fjallë, ma ka thënë, e di që ma ka thënë edhe asë një fjallë tjetë, se kështë e marë plumi, shumë keqë, edhe nuk kam mujtë ma asë një fjallë me full me ta. Mënerë kanë intervenu në gare tia, mu me të thënë për një 45 minuta, më shumë të një orë është nështë mundshme që kanë mri ushtarët e tonë nga gare tia edhe kanë gjithë vendin e gjarës aty, po të vendin e gjarës vetëm Skënderi Gjepi në kanë gjithë, pra dëvraëm. Dhe të mundshme kanë gjithë aty, po se kanë gjithë asë Gjavit Elshonin, asë Fitim Dyrakun. Shtabi, në fshatin Bellacerk ka luftime, urgjentisht kërkojmë përforcime. Ne si komandë të brigadës bëm mobilizimin, për me shku ndim shokëve atje. Formum grupin intervenus, atër mi organizu shpet një grup për me intervenu për rëtijës, me ushtarë tonë. Me mjetë motorike, me armatime me kretë, edhe kemi mësy drejt vendit të gjarës. Kujmë shku në fshatin Fortis, kënej asfaltit që e lidhke zërzën me Ravecin, një minal,
edhe kemi bërë organizimin ka qyshe tek me shku deri te vendi I ngjarjes të paktën për forcimin më pas. Zhokës atë I hec, edhe me shku deri gatin kodër te kerri. Kerri hala ishte I kallë. Kerri I shkoni dalë jashtë rrugës, me thonë ja 6-7 metra. Tash të hecë unë ka dalë, pa kur farë zoni. Pesnisi më orët pa me e sëmi pak, pesho si kodër, si zi. E të këqyrë, pe vrejtë trupin jetë. O dje marë thash. Hajde thash, kënëna thash se që tu thash dishka paska. Kumboza, afrem Haradinit. Thash baterijin, thash cëllë e keni. Thaj sufta, unë kam. Thash bima këtu. E kom marë, e kom dhejt baterijin, e kom në shupër fëtyre. Pesho. I shkom përmi që ram, me krat djatë, me faqet djatë për toke. Ku jelë shupër baterijin, pesho fëtyra skendis. Me 21 janar të vitit 1999, bie në kryet detyrës Skënder Recepi, komandant Hekuri. Kurse Xhavit Elshani, Mustaf Bajraktari dhe Fitim Duraku plagosen rënë. Tre muaj më pas, ndron jetë edhe dëshmori komit.